Ai e kush është edhe 1000 vetëmi. Sa në 2000 i kam matës me ta. Zdo rrugë që këmë për Kosovë, deri në kufit sërbis, njëm ka kujtë telefon me ta. Zdo herë, mërdorëm ka pritë. Me bërë të vetën. Vlaut, ka thirë në gjithë mund. Vlaut me gjithë djallë. Ju po thani se është humbë një armë gjallë, gjithashtu edhe një mobil, telefon. Kush me ndoni, apo si me ndoni se humbën ato? Ato e nuk e di qysh janë humbë, ato e qysh i ka ardhë. Unë tash duhet me lo drejtësia, e drejtësia nuk është ku qysh duhet me fillimi, ato policia. Pse nuk është ku qysh duhet? Sa pe unë e stemë, unë e kështë e këmë përcijë Londën e gjyqit, e këmë përcijë Londën e përmes avokatit të tana, unë e këmë po që nuk jenë shku në regullë, se me hupë telefoni, me hupë fisheki, fisheki laoshkes, që u vro personi, edhe me hupë një orë, edhe mu vro njëri mëna 3-4 sekunda, 2 persona, me një laosh të marune, aja nuk është e mëndshme. Kush do në ekspert dhe dhe, unë e kam ju përgjish për pora, që nuk është e mëndshme për 2-3 sekunda më janë ru, la oshka së originalja nuk mund është më janë ru. E cilë është verzioni që ju si familje i besoni? Po verzioni jo është shpejtësia që i ka vro, shpejtësia që i ka vro i ka vro dhët. Jo, po mendoj... Shpejtësia që i ka vro me li la oshka i ka vro dhët për herë, do me thonë që shpejtësia shumë e modhe. Por cilë, kjo verzion nuk po ju bindë, por qka me ndonjë se në fakt ka ndodhë? Nuk ka shumës, nuk ka shumës që më ndodhë kjo punë që më bindë, nuk më bindë. Nuk ka kush më bindë se e di qka është ornja, se pej vëzhlije se këna posë ornët me leje boba i ka posë, e di qka është ornja, edhe të këmë përdojë në lavoshkën e bobes në stop e këmë di qysh rruat e rruat qysh për. Atere, cilat janë dyshime tua ja ndëruar? Qka dyshoni në saksisht? Dyshojmë që rëtësia nuk e ka bët vetëm qysh duhet, mas pori, ta një orë të gjyqi, që më po gjyqi, nuk kemë qka klasën për gjyqi, që ka bët gjyqi, në ka vro për zdyq, a në ka vro, në ka morë 2 mashi, gjyqi në ka vro komplet edhe 32 antarë, familje që jim, në ka vro për zdyq, edhe ta shpestere të shapet. Për të ndaljemi të krasti, cila pjesë si pas jush nuk shkën me atë që po thuhet në gjykat? Qka ka ndodhë aty më shumë se aje që po deklarohet? Aja, mas pari, nuk është morë për parasysh Amiri që ka punu ose që ku me ton heqë. Kurse dëshmitar të janë të atë, që edhe kër i ka vëro, i ka thonë në falë shpreje, për flesë në shpreje në shumë keqë, i ka thonë baba djallit, i këbirë së bo puna,